lidhje drejt për drejt, ndërkohë ne kthehemi këtu për të vazhduar me pjesën tjetër, me materialin tjetër apo problem. Na aratona Arde, çfarë na sjell sot? Ja po dalon ti. Atëherë aratona kësaj radhe do të vi, do të flasim për erza, kultivimin e erzave të ndryshme, por po ashtu edhe le të themi bimë mjekësore pak a shumë. Fokusi është te origano, e cila është një mëlmes që përdoret në përushime të ndryshme, po gjatë kësaj rubrike, gjatë xhirimeve, mësova që origano përdoret edhe për shërim. Që se disha më përpara, okay. Se mendosha që është vetëm shije kështu për ushqim. Edhe unë jam mësuar në fakt, ashtu si erëz, thjesht po, një hapni shije tjetër. Po, do ta zbulojmë çfarë funksioni ka tek aratona, por po ashtu kemi edhe disa bimë të tjera të cilët janë shumë mira për organizmin tuaj, kështu që le ta ndjekim dhe zbulojmë edhe personazhin që kemi për të javë. Nuk është hyrja drejt një kofshi magjik, por kofshi një fermeri në Malishev të Gjilani që këtë javë hapi dyert për t'na treguar për punën e tij. Takohemi me Enver Sherifin, fermeri që shumë vite tashmë merret me prodhimin e erzave që shërbejnë edhe për konsum në ushqime të përditshme, por edhe për shërim. Ecim drejtarës së tij të mbjellur me origano e pak më lart edhe me mjedra, por aroma që vi nga kjo hapsir nuk mund të përshkruhet me fjalë. Sherifi na tregon për origano, të mira që vi nga ky produkt dhe gjithë procesin, nga mbjellja deri tek vjelja. Trego pak për origano, si funksionon kjo erës, që është shumë e jep një shije ushqimit bëse, apo jo? Ashtu, ashtu. Kjo është një kështu në popullë që është si një bimë magjike, të amon shkaktanë, të mira të organizmi njerit, për atë e qënë si bimë magjike, po edhe në anën tjetër është një bimë mjaftë rezistente, edhe ndaj thasis, edhe ndaj lakshtis, por është një konkurusi mirë ndaj barave, dhe më nëse kjo zhvillohet mirë, barat pa kanë ven këto. Okay. Edhe është një bimë shumë jetëqare, shumë, dhe më kjo është ne kemë fillu dikon para një 8 vite, që 8 vite kemë këto të mbjellur nga një duke se ka ecë, regenerohet prapë edhe ecë me mirat e saj. Duket si bimë e fortë apo jo? Është bimë mjaft e fortë. Po nuk është vetëm për ushqim, për të shtuar shije ushqimit. Për çfarë shërben tjetër origano? Njerët është bimë aromatike, është bimë për studen vajrat, të cilat ekstrahohen dhe shërbejnë në industri farmaceutike. A, okay. Përveç, do më thonë, erës, si erës, një mëlmesë, qitë të gjellrave, për duke i sulmu këto gurt e vezhël në tamsa dhe loks, njës të përdorin me të madhe dhe është një syrë si mirë i gurve, normal në një fazë fillestare. Normalisht, të më thëmë përdoresh ka për këtë, se unë se kam ditë. Po, po, origano, për ato është mirë njës të përdorin edhe në ushqim, her pas her, në mën veç bën mirë, nuk bën të këshia. Nuk bën dëmë. Nuk bën dëmë. Interesante kjo. Po. Kur duhet të mbjellin origanët? Këto zakonisht të bimët mbjellen në vjesht ose dhe në pranverë. Nëse është klima mirë, në pranvera bënë, po dhe vjesht është e mirë. Origano në kam shumë zua, prej këto kam marrë dhe kam shumë një pjesë tjetër, mjërë vegetative, marrë pjesë të origanos, edhe i vendosin vjesht atje, nuk përdori asu itje, i futin edhe me lakshtin që vjenë pranverë veç janë gati. Janë gati. Veç janë gati. Oke, nëse ka fatësirë? Edhe nëse ka fatësirë, vjesht është aja që bjenë lakshtirë, se dimri është aja, edhe është regenerimi është shumë a i sigur në vjesht e sa në pranverë. Po, këto dit ka pas shumë shi, ka pas koha, nuk ka qënë edhe që mirë, a i bën mirë origanos e dhe bimë tjera, apo jo? Tash, mëse jemi të origano, të disa bimë jo, po kjo është një bimë, aromatike, i sulmon dhe më thonë, ose e mbronë organizma tje, po dhe vetë vetën e mbronë. Asë një bimë nuk është e smuar këto, edhe pse ka pas lakshti, asë nuk është e ngronën prej kërmive, asë gjë, është bimë e shëndoshtë për kundër kësaj lakshti e stepër që ka që. është bimë ujë dashëse dhe dritë dashëse. Edhe dielin, edhe ujin dy atë tan. Por atë është edhe në natyrë të hapur. Po, pa, nuk mund të rritet edhe në serra kjo, apo është më mirë? Po, mundet edhe në serra të rritet, në serra i merr disa rendimente, te 3-4 rendimente në serra i merr 3-4 jetë. Këtu më shumë ti merr 2 rendimente, sepse kjo gjatë verë të në kërkon ujitje, sa ujtë është, da mën e dënë ujtë si shdo bimë tjetë. Shdo bimë tjetë. Po këtë vit ka pas shumë ujitje. Këtë vit nuk kemi pas problem për ujitje, fare. Kjo kohë është
ideale për origanën. E, kërte. Po jo dhe për bim tjera, gjithë gjera. Normalisht. Jo. Dalim të bim tjera, po dhe për origanën. Si duhet të kujdesesh gjatë kohës të porritet origanën? Qëfar duhet përdoret në këtë rast? Origanën, që them drejten, kjo, këto janë gjitha bioprodukte. Nuk përdoren plerat artificiale, nuk përdoren herbicitet për të shkatru barojat, por e tëra bëhet për mes prashitjes, edhe herja me dorë. Herja me dorë gati në gjdo 10 ditë ti dush me kalu këtu pari për ta herë barën, edhe gjitha kjo ta merë forcën e verë. Kure merë forcën e verë, të na kjo jesë, nuk ka në verë problemi. Nuk ka nevoj me e bëhet për... Tani jo, tani jo, që tani mo gati vetë vjen koha për vjelje, edhe nuk kemë problem. Është e lashme me bëhatë? Është e lashme, është e lashme, donë dorim, po donë edhe dëshirë. Nëse ke dëshirën, e bën. Nëse s'ke dëshirën, si e shef, kështu kime ikë, edhe thoi, jo, të ikë, se nuk bëhet kjo punë. Nuk bëhet kjo punë, jo. Kjo donë me dëshirë. Me dëshirë, kure ka vjelën, kure ka periudhën e vjelën? Varet prej sezonës e kushteve klimatike. Kur është koha me shi, kjo është gjatë periudha e pjekjes e lulëzimit, sikur që është gjatë tani. Tani veç me ende nuk është lulë, pas një 10 dite bëhet lulë, por bëhet lulë, çdo bim që arrin lulën është e mirë tani të korët, të kositet për ta sa dhe me çu për çmime të tjera. Domethënë ka fundi. Kjo duhet sa ta bëj. Patjetër. Si bëhet kositja e kësaj? Ka maçineri, bën me dorë. Kjo sasi, si është, bëhet me dorë. Me dorë? Po, bëhet me, ose me drapër, por tashar për punëtorë fizikë a fështirë të gjesh me të punua dikush, por e bëjmë me ato kosat. Me kosë mekanike, e rëmbulloj mirë edhe nuk e damtojmë. Se nuk i da fort mjetët me benzinë, me naftë, nëse të rjedhin pak, kjo është bioprodukt. Nëse të rjedhin, nuk ata në bioprodukt. Se ndodhë, bashkë ajo mosë që është, ka rrjedh nafta apo benzina, bashkë e moshtë me hinë analizë dhe me dalë me derivate. Qka nuk është mirë, nuk është mirë tani. Mësë mirë e punojnë ata, në Shqipëri e punojnë shumë mirë. Shkojnë ata gratë me ata drapën e presin e bëjnë dorëza, mos me lëndu bimen. Gatë më rrasi, mos me lëndu, edhe bima lëndohet nëse me dhunë e... Do atë kujdesin e kose. Vetë. Po, pa tjetër. Po ti i bën gjitha vetë këto? Jo. Njëri që dimon ose... Po, jo, e tërë familjen, një biznes familjar është. Okay. Biznes familjar, do më thonë edhe gruja dhe vajzat vinë tani kur është koha dhe djemët dhe... Kështu bëmi... Po, gradualisht. Një pjesë sot, një pjesë njesën, një pjesë pasë edhe i vjen fundi edhe kësaj. E kupte, po vinë me qefa to, apo vin. Me zorë? Jo, vinë se e kanë që më herët këto si punë. E kupte, e kanë me merangën dhe në su më herët. Ku i shetë ti këto origanët? Po, kjo është shumë rëndësi. Na kemë pas një kontratë, kër e kemi bërë këtë mbjellin, kemë pas një kontratë me agroproduktin e istokut. Ndështë ju ka ra agroprodukt, është ajo? Ata vinë me ata kamionet e vetë, në mbinë ambalajën, i marim, nuk në qesin të lash, gjithëherë produktin e marim, nuk kemi kokëqarje. Qmimet janë ato që janë, tani. Ato që janë, nuk kanë atë qmimet. Normalisht, e cakton tregu, a janë tregullu me qmimet, apo është pak probleme? Ne kemi pas një kontrat me ata, vetëm ata që e marim origanën edhe mente, jo ndë një film tjetër në Kosovë që jeme. Jo, nuk e marim, pra ndë janë një qmim fiks, por kështu është. Të leverdis apo jo? Në fund të ditës në bazë gjithë shpenzimeve. Po, mbasi ne bëjmë si pjesën ndërmuese punojmë i vetë, po përndryshe nëse fillon me pagu edhe punëtorët edhe ato vallaj vështirë e Delta Plusi. Pa problem, a? Po vështirë Delta Plusi. Pa duhet rriten çmimet si mendon, apo duhet rriten mbështetja? Hadi, jo, ndoshta mbështetja, nëse smundet çmimet, mbështetja prej subvencioneve, e kam këto një lojtë subvencioni, por të më thonë është pra pak se ka argjime mjatë mëdhaja, nëse fillon me tha me rrimën, me trunët atje, besa ka argjime, po nuk është për të ankuë, nëse punohet, je mirë. Gjithë e si, ti mbet e shiknashë për fundë të ditë, nuk është se ankuë. Jo, asë si. Por aje firma agroprodukti është për ta lavdua, se nuk ke qanë kokën, a do të mbetin produkti. Të gjitha produktet i merë, pa problem. Okay. Pa problem. Paske rëndë bashkëpunëtor të mirë, kjo është e rëndësishme. Ne jem të knaqë me bashkëpunimin që e bëjmë me ta. Ndërkom, duket se i tham gjitha për origanët, tash këm shohim pak të si bëhet procesi i tharjes, që e përmendëm pak më herët, edhe po ashtu në tregon qarë bim tjera, se ti ke një kopë zhëtë kërë ati. Pa tjetë. Që hajde shkojmë. Pa tjetë.
Atëherë unë e thash zotri Eri e ka një kopsh super të bukur, e kam thënë prej fillim. Edhe këtu mund ta qym si një mini test, një mini laborator natyror apo. Është një test për gjitha ato për erzat. Ke bim erza të ndryshme. Për shembull, unë këtu në dorë kam Magdanozin, që është i freskët duke. Amerikaner, Magdanoz amerikan, koriander. Pastaj ke kalendurën dhe ke kopra. Kopra. Dhe gjitha këto melmesa. Si shkon procedura këtyre? Kjo për shembull më bëri përshtypje, kjo lulja aty, e është aty te ara. Po, lulja është. Përdoret për sapun, kalendula për krema të ndryshme apo. Sapun dhe kremë për ta bërë për alergjitë që ka likurat e fëmijët, prej kalendulës, sapunat që bëhen, po ashtu prej kalendulës bëhen. Këtu kemi mullagë zezë, se kemi edhe mullagën e bardhë. Mullaga zezë përdoren vetë, përdoren gjethet edhe lulët. Për treg shkojnë edhe gjethet edhe lulët. Kjo është e zeza, zakonisht për njerëz që kanë alergji në frymëmarrje, që kanë alergji për pluhurin, pluhurin e shtëpijës, pluhurin e dhomave. Okay. Nëse konstatohet alergjia, atë përdoret mullaga zezë. Qëllimi është, domethënë, numër më të madh të këtyre erëzave për të mbjellë, për të testuar një erë në mini parcela, parcela të vogla, rënda të vogla që për të shku pastaj në mbjellje të përgjeshme në hapësira më të mëdha. E kuptoj. Finoku është një lloj melmese, farat e finokut përdoren për melmesa. Finoku është një bimë fuqishme dhe është shumë vjeçare. Domethënë mbjellet këtë vit edhe 3, 4 deri 5 vite pa problem ke finokun. Edhe finoku kjo bën një zhardhok poshtë, të cilën përdoren për sallata freskëta. Nxjerrët sikurse arepa bëhet, nxjerrët zhardhoku për farën, ndërsa ke lulet këto zhardhoku për sallatë, ndërsa këto lulet që si farat përdoren si melmesa. E kuptoj. Shumë interesante. Ke sa gjatë i shkon kjo? 2-3 vite shkon. Po, 2-3 vite, po edhe gjatësia është mjaftë. Shi e çfarë gjatësia? Ajo ende nuk ka dhënë lule. Ende s'ka dhënë. Do të rritet edhe një gjysmë metër. Po te 2 metër rritet. Wow. Po, te 2 metër, po tani ka 1 metër e diçka. Kam shofim si bëhet tarja gjithë këtu. Po, patjetër. Jemi shumë pat. Nuk mund të mos ndaleshim te pjesa e levandës edhe pashtu mintës. Unë nuk naqa me ira, janë shumë të freskëta, duken që janë shumë mira. Këtu kemi bjellë edhe levanda, apo jam? Edhe mintës, si funksionojnë këta? Levanda, kjo është levanda që po shifni. Kjo pjesa këtu? Po, kjo levanda. Ajo është menta që e pa të ndonë, edhe këtu keni rozmarinë, edhe kjo rozmarina. E kuptoj, unë t'i shofim? Po, levanda. Kjo është në lule, levanta, rozmarina. Rozmarina, krejt kjo rozmarin. Edhe këtu një ere diçka, për kultivim spaku. E kam provua prej malit e kom morë origanën e kuqe. Origanën e kuqe, kjo shkon me xhenxhefil. A është këtu apo? Kjo është origanën e kuqe, veç gati po jep ngjyrë, apo shë. Gati po jep ngjyrë, origanën e kuqe. Po çfarë funksioni ka kjo? Zakonisht mjekët po preferojnë pacientëve origano për infekcione me xhenxhefil. Do të thonë merrit origano kuqe, i qitet xhenxhefil edhe për infekcione të brendshme po preferojnë origano në kuqe. Origano në edhe kjo vin në formë të çajit apo? Formë çaji. Më në fund drejtohemi për tek serra ku thahen të gjithë këto të mbjella. Por fillimisht na duhet ta hapim për ta rifreskuar, pasi temperaturat aty mund të shkojnë shumë lart. Këtu jemi të hapësirat e mbreqme të serrës apo jo, që shërbim për të thar. Unë nuk naqa se unë busha me bim gjitha ndenë, gjitha anët. Qëfar kemi këtu, qëfar i duke thar? Për momentin, varet prej fazës. Tash ka fillua, faza e grumbullimit të se i barë pesmi. Kjo barë pesmi. Për që shërbim kjo? Zakonisht, kur ka lëndime, gërvishet lëkurës, për atë quhet barë pesmi. Dhe më thonë, qka pesmeton, diçka që pesmeton ajtët, atëherë kjo e dezinfektan. Dhe në të plakë, qitet kjo, bulohet në pak me një fashë, edhe
kjo bën dezinfektimin e lëndëve. Unë jam tipik vetëm, domethënë gjithë ato thmira na jep natyra dhe ne shkëm përdorim barna dhe ilaçe. Po, kështu. Sa efektive janë këto barnat, kështu, janë thmira, janë të themi jap krym punë. Po, këto gjithherë preventiva është suksesi më i madh të smundjes. Nëse jeni preventiv, domethënë nuk e lënë gjërat me të shkallëzua, ajo janë të mira. Përndryshe kur vjen para operacion, këto në manë nuk krim punë, ato krim punë operacion. Ndërsa, këto janë shumë të mira, cilën që da. Tregu pak për serën, qarë kushte duhet këtë sera, për t'i tha sa më mire dhe si bëhet kjo procesi? Këto, i mami, këto sera janë apostafat, dhe më thonë kjo plastmasa është apostafat. Dhe shenë në gjyra barë mbrenda, jashtë në gjyra zezë. Gjyra zezë është ajo që e grumbollon rrezet e dielit dhe akumulon temperaturën. Atëherë, rrezet, gjithsesi rrezet infra nuk depërtojnë mrendat që për ta djeg masën, por kthehen mrapa. A këtu vjen vetëm temperatura që dan ngadalë i pije këtu, edhe ja vrun ngjyrën dhe rrun cilësi. Kjo është shumë e rëndësishme. I rrun ato vlera që... Anën tjetër e keni shtogun. Shtogun për cilët bën pijet ndryshme freskuse. Apo, lëngu shtogut e shumë mirë me të. Kjo është shtogut. Lullet e shtogut, qitën që temperaturë, kanë një aromë shumë të mirë, qitën në këtë temperaturë, këtë dalë nga dalë qeve shkanë fillu, më tha, të i nesër këto bën, gati, hjeka. Edhe mund t'i bëqe. Edhe mund t'i paketojmë edhe dhe mbarojmë punën me këto. Dhe më këto janë me shumicë që shkojnë. Me pakisë në i lamë për njerë që kanë nevojë, që janë domosdoshme, ndodhë nga njëherë, e kërkojnë kantarionin, ose kërkojnë këtë, ose kërkojnë taraksakumin për kancer. Atër i bojmë ato i lanë për njerë që kanë nevojë shtu, pa kompenzim, pa kuqë. Kështu me zvështirësive, por edhe mirë njohjes, Enver Sherifi, cili është edhe profesor universitar, ka arritur të krijoj kulturat të ndryshme, të cilat në fund të ditës shërbejnë edhe për t'i shëruar njerëzit në mënyrë natyrale, por edhe për t'u dhënë një shije më të mirë ushqimeve të tyre. Dhe si që tha edhe ai më herët, nëse e dëshiron këtë punë, fitimi kalon në dytësore.